E na të pregatitur se neshet janë të ndjeshura, pra e kena ditë kalendarin, pra si filloj që pas pandemijet, por duhet dëltë konkretisht të kneshja, me këta kohë që i pata në dispozicion, pra me korrigju disa gabime, ose që të them që ne janë shfaq në pjesën e dytë me të utën për kuble me bëllysin në Shkodër, që këta gabime mos në përsëritën ma. Mendoj që në takimin e nesërm, pra jena dy kundërshtarë, pra me objektiva nofta për momentin të kundërta, ata janë që i dojnë me majtë pra vendin e parë me fitu fronin e kampionit. Ne momentalisht që kena këtë akoma, këtë që jemi në 39 pikë dhe jena në psikologjin që t'i pështojmë zonës e play-outit, por mendoj që unë kam me skuadën duhet jemi sinqertë, kam bisedu, në ta kohë që kena pas analizën pas bëllysit, në para seancëve stërvitore, që ne do t'a konsiderojmë vedin nesër në Tiranë, që letë një fanele ranë pra, është futbolit shqiptar që është Tirana, po kështu me këtë fanel të randë që i të Vllaznisë, pra do të lozim si të barabartë në psikologji, pa më varsisht se jena në fushën e tyre, po duhet të shfrizojnë, si e shfrizojnë kundërshtarë tonë në Shkodër që për këtë probleme që kena që jena pas spektator, edhe ne do të shfrizojmë atë që janë pas spektator. Pra psikologjia në skuadër duhet dalë të kja si të shti Samarova seancën e fundit, pra të përgatitjes që udhtojmë sot për Tiranë. Unë mendoj që jena optimista, do të losim si të barabartë dhe duke përjashtu vetëm humjen, çdo rezultat tjetër për ne është pozitive, që ndikon shumë në ecurinë, andaj që të objektivave tona. Jo, të zgjidhur fund në rezerva në ndeshjen pas bulisit se i përket disa raporteve dhe lojtarëve të caktuar në fushë. Janë analizuar konkretisht, ta unë zduhet i këthejmë, raj kemi maru, që ditën e përdjeshme nga kemi bisedu vetëm për takimin pra për Tiranën, ata që them nuk do, mendoj që i zotë në përsëritën ma, lëtarët e pata një pytje nga zotë i Ruqi që janë lëtarët e gachëm, Marku është i dëmtum, Hygor është i dëmtum, që nuk do të luptojnë me ne, por ne në të pregaditur në për këta problemet e shti se duke kenë pushimi gjatë, duke kenë neshet e njëshore, do të kena problemet tila në skuadrë. Profesor, ju kujton ka nostalgji të përballje? Në kanë. Edhe kur këtë gjë. Kanë, atë pra që e thash në fillim të intervistës, atë jam mundu me një këtu në skuadrë, gjanë që ka dhe litarë të vjetër në skuadrë që kanë lujtë, pra, jo vetëm në këta momente që jena këta nuk, po kanë lujtë në ofta për me kush merë kampionatën, kena lujtarë tjë dhe me këtë psikologi në nesër do shkojmë në Tiranë. Ashtu si që vjenë Tiranë në Shkodër, që kena kene në kaun e kundër dhe kemi pretendu në ofta për kampion, ata kanë kene dhe kanë arë po me këtë psikologi, se është fanile ranë, janë të dyja fanile të rana. Ju thotë që do të nasi në mëni pikë? Pa tjetër, rezultat pozitiv do të quj barazimin dhe fitore. Përveç pyre që i kushtëzuar, pra që janë të dëmtuar, do ketë ndryshime në formacion, pas e kene të nërejë se Vllaznia pësën gola shumë lehtë? Shumë pak do të ketë levizje në formacion. Ate, unë kam punu, grupi e dinë të shikush do të fillojnë lojnë nga fillimi, kam punu shumë, sidomos në anën taktike, këtë kohë që kam pasë dispozicion, duke ditë edhe lojnë e kundërshtarit, pra Tiranës, duke ditë edhe egon e tyre që i vinë basi gabimit në Durrës, duke i marë parasysh gjitha, jam mundu shumë dhe kam gjetë edhe përgjigjen e tyre, kanë reagu jashtë zakonisht me dhe para ekipit, para takimit me Bylis, po këtë reagim kanë pasë, por në fush nuk e paraqiten, por mendoj që do të vim, do të i rrisim lojnat tona, pse edhe me rezultat e dhjetë.